Kjo nuk është hera e parë që një kryetar bashkie lëviz me bicikletë për të treguar se sa nevojë ka Tirana për rrugë me kursi të dedikuara për dy rrotakë. Dikur kemi parë edhe Lulzim Bashën të udhëhiqte nisma të kësaj natyre, ndërsa garantonte se me planin urbanistik do t'i jepte zgjidhje edhe trafikut, jo vetëm lëvizjes së sigurt me bicikleta. Me një stil tjetër, po me të njëjtin qëllim, Erjon Velia i tregoi se e ka studiuar këtë çështje, por në ndihmë duhet i kenë ardhur llogaritë e kryeministrit me të cilat motivon masat për uljen e numrit të makinave në qarkullim. Në qytetin ton Tiranës çdo ditë lëvizin 140,000 makina, të cilët bëjnë 800,000 segmente rrugore. Nga këto 800,000 segmente rrugore, 400,000 janë më pak se 1 kilometër. Kjo do thotë që ka njerëz që e marrin makinën për të shkuar nga i kafe te një kafe tjetër. Gjë që është totalisht e papranueshme. Edhe Veliaj ka menduar masën e tij të parë për një Tiranë të pastër. Një ditë në muaj do të ndalohet qarkullimi i makinave në qendër të Tiranës. Në datën 22 shtator, ditën e martë, ne do të bllokojmë totalisht trafikun në qendër të Tiranës, brenda asaj që quhet Unaza e vogël, për të pasur një qendër të Tiranës pa makina. Duam që të paktën një herë në muaj ose në 4-5 javë ne të kemi një ditë pa makina në qendër Tiranës. Erjon Veliaj nuk e zgjodhur nga projekti Rama për sheshin Skënderbej. Nuk ka asnjë qytet ose kryeqytet në botë që simbol të qendrës vet ketë një rreth rrotullim makinash. Domthonë këtë duhet ta kemi të qartë. Të gjithë qytetet në botë dhe kush është njeriu që ka fëmijë mendon për të ardhmen, jo vetëm se si do t'i bjerë sheshit mes së përmes, po si do të ketë një mundësi që të rrisi fëmijë më të shëndetshëm. Dhe besoj që i ka ardhur koha që kryeqyteti, jo vetëm i Shqipërisë, por i gjithë shqiptarëve, të ketë një hapësirë pedonale. Kështu që patjetër që plani afatgjat është që ne të kemi një shesh të tërë pa makina. Në fund të fjalës së tij kryebashkiaku tha se bashkia e Tiranës është në drejtimin e duhur. Mjedisi po ashtu që prej 4 shtatorit Velia ndjen sot një ajër më të pastër në kryeqytetin që administron. Ju e keni vënë re vetëm nga përmirësimi i pastrimit në Tiranë, kemi sot një ajër më të pastër.